dua t'i falenderoj mediat që pavarësisht ndërhyrjes së kryeministit dhe zyrës të shtypit e transmetuan denoncimin me prova dhe faktet kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sikundër, nuk mund të ri pa shprehur shqetësim që të tjera media, një pjesë nuk e transmetuan fare, dhe pse janë televizione kombëtare dhe kanë detyrim të transmetojnë një çështje që ka interes për publikun, vënja për para përgjegjësisë të çdo personit përfshirë në trafikim të lëndëve narkotike, është çështje me interes publik. Trafikant të pazbuluar dhe të padënuar nuk mund të lëvizin të lirë në Tiranë. Dhe nuk mund të arri pa e ngritur këtë shqetësim, si kundër shqetësimin tjetër që mediat caktuara që e transmetuan dhe kjo është e provuar, u detyruan më vonë të fshinin lajmin, nëse unë kam thënë një gënjeshtër. Dokumentat që unë kam publikuar nuk janë dokumentat dosjes, po jam ullur në kompjuter dhe i kam shkryr, qa e shqetësonte Edi Ramën që do duhet ndërhynte që ky lajm mos transmetohej? Dhe dikush është më e bukra, të njëjtat media që sot që flasim nuk kanë informuar publikun për denoncimin tim, kanë krye lajm reagimin e Olsi Ramës dhe Tedi Ramës. Ndërkohë që ende s'kanë informuar publikun për vendimet e gjykatave që unë kam publikuar, për faktin që ndryshe nga sa pretendon Olsi Rama, kjo çështje nuk është përfunduar as në hetim dhe as në gjykim, sepse çështja e veçuar për të identifikuar bashkëpunëtorët bashkëpunëtorët e pa identifikuar 335 fraksion 1 e vitit 2016 është sot që flasim në prokurinë e posaçme dhe është pezulluar në vitin 2018, pra nuk është shkruar me të asnjë hetim, dhe rihapja kësaj çështje pa diskutim mund të shqetësoj Edi Ramën, mund të shqetësoj cilin do tjetër të përfshirë në këtë çështje, por sa kohë është çështje e interesit publik, do duhet të pasqyrohet me transparencë. Dokumentat janë në dispozicion të medias, janë sigurisht në dispozicion edhe të prokurisë së posaçme dhe unë gjej rastin t'i bëj thirrje që të mos veproj me të njëjtin standard të lënjes në arrest të kësaj dosje, cili do që është i përfshirë qoftë ky dhe vllai i kryeministrit, do duhet mbahet përgjegjës dhe të marrë dënimin për aktivitetin e ti kriminal, dhe sigurisht do duhet informoj edhe publikun që nga momenti i veçimit në vitin 2016 e deri sot, çfar veprimesh janë bërë me këto dosje, kush kanë qenë prokurorët përveç dy të parëve që unë i kam bërë publik që janë marrë me këtë çështje, dhe sigurisht do duhet hetoj edhe mos ushtrimin e rregullt detyrës, qoftë nga prokurorët e çështjes, qoftë nga strukturat e policisë të përfshira në atë çështje. Dhe kjo është veprimtari shtetërore. Prandaj dhe kryeministri ka detyrimin të informoj kuvendin sipas asaj që thot kushtetuta, nëse nuk ka gjë për të friksuar të vi nesër në kuvend dhe të përballet me dokumenta, jo me thënje të gazment bardhit, nëse e ka zënë frika, sigurisht që të marrë guximin siç mori sot, që të shfaqet vetë dhe të fshihet pas Olsit dhe të vi dhe të përmbush detyrimin kushtetues për interpelancën e nesërme. Dhe sigurisht që grupi parlamentar ka vendosur që nesër të qëndroj kërkesës për interpelancë ndaj kryeministrit dhe ky i fundit e përsëris ka detyrimin kushtetues të mos fshihet, po të përgjigjet, është informuar nga shërbimet sekrete shqiptare apo të partnerëve tan mbi këto fakte, a ka marrë informacion nga policia e shtetit apo nga ministri i brendshëm i kohës për këtë çështje? Dhe kjo lidhet sigurisht edhe me çfarë masash ka marrë kryeministri në raport me informacionet që ka marrë dhe lidhet eksaktësisht me veprimtarinë e tij si kryeministër. Për të kaluar tek një çështje tjetër që sigurisht është ngritur edhe gjatë ditëve të shkuara apo dhe sot në konferencën e kryetarëve, e njëjta majorancë që vërtet çdo ditë për drejtësinë e re ka një vit e 3 muaj
që nuk ekzekuton një vendim të gjykatës kushtetuese që lidhet me mandatin e investitore strategjike deputetes Partisë Socialiste, zonjës Olta Gjatshka. Është i njëjti përgjegjës si në rastin e parë që ka pajisur bashkëshorten e ministres ti, të deputetes ti, me statusin e investitori strategjik, mbi një pronë së që si që thot drejtësia e re, pra prokuria e posaçme, i është grabitur shtetit me dokumentat falsifikuara dhe me firmë Tedi Ramës i është vënë në dispozicion për një investim me vlerë 5 milion euro. Një vërmëtari kjo që ndalohet nga kushtetuta dhe për cilën zonja Gjatshka përveç përgjegjësive penale që do duhet ken nga kryeministri e tek çdo zyrtar tjetër për dhënien e shkeljet ligjit të status investitori strategjik, po kjo nuk është detyra jon, kjo është detyra e prokurisë, detyra e kuvendit është që kur një deputet kapet në shkelje të kushtetutës, do duhet përcjell për ndërprerjet mandatit, pra heqjet mandatit, çështjen në gjykatën kushtetuese. Ka një vit e 3 muaj që nuk ekzekutojnë vendimin. Pasi e zvaritën një vit, sepse kjo është një çështje që daton që nga qeshori i vitit 2022. Pra që nga qeshori 2022-shit, ku grupi jon parlamentar ka paraqitur mocionin për dërgimin e kësaj çështje në gjykatën kushtetuese, sot jemi në prill të 2024-s dhe ende sot që flasim deputetja Gjatshka, me mbrojtje politike të të njëjtit individ çështjes parë, pra të Edi Ramës, vijon të ushtroj mandatin në kundërshtim me kushtetutën. Së treti, pa diskutim që arrestimet e fundit në bashkinë e Tiranës nuk mund qëndronin jashtë diskutimeve në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar, është e pa imagjinueshme që e njëjta skem që aplikohet për vjedhjen e parave të buxhetit shtetit në institucionet qendrore është shtrirë edhe në institucionet e pushtetit lokal, ku rasti flagrant me miliona euro i bashkisë së Tiranës është pa dyshim një këmban alarmi edhe për kuvendin e Shqipërisë, që nuk duhet ta shmang këtë çështje, sepse ato janë para të taksave të qytetarve, sikundër gjë rasti në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të përshëndes vendimin e gjykatës që urdhëronte prokurinë e posaçme që të hetonte edhe rolin e drejtuesit apo autoritetit kontraktor, pra të kryetarit të bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në këtë çështje. Dhe uroj shumë që ajo strategji që u ndoq nga prokuria e posaçme për rastin e sterilizimit, ku desh dy herë ndërhyrja e gjykatës që të merre në hetim e më pas i pandehur Ilir Beqaj, të mos ndiqet i njëjti standard edhe me Erjon Veliajn. Është e pamundur për çdo mendje logjike, qoftë ky prokuror apo qytetari thjesht, që pesë drejtor kyç në bashkinë e Tiranës, çdo tender dhe paratë të tenderave në bashkinë e Tiranës nga buxheti i bashkisë Tiranës, ti çoj në një kompani të tyren dhe kryetari i bashkisë tjet pa djeni në këtë rast. Edhe nëse ka qenë pa djeni, ka shkelur ligjin, se ka detyrimin ligjor për të kontrolluar si autoritet kontraktor çdo procedurë prokurimi që kryen varësit e ti. Ky standardi që tjerët bëjnë gjëra që këta nuk i din, ndërkohë që din, e kam thënë edhe më parë, përmes sistemit patronazhimit, se çfarë han qytetarët shqiptar në mëngjes, në drekë dhe në darkë në shtëpitë e tyre, këta vetëm për milionat që vjedhin njerëz dhe tyre më të afërt, nuk kanë djeni. Prandaj dhe apeli im dhe i grupi parlamentar të Partisë Demokratike është që prokuria e posaçme me guxim, me profesionalizëm, me pansi, do duhet të vërë përpara përgjegjësisë ata që janë përgjegjësit real të abuzimit me miliona euro të buxhetit shtetit apo të buxhetit
të bashkis Tiranë rastin konkret, por sigurisht rastet ngjashme ndodhin në të gjitha bashkit e drejtuara nga Partia Socialiste. Dhe çështja e fundit që duat ndaj për të bërë transparencë me opinionin publik, siç vazhdimisht edhe gjatë kohës që nuk kemi qenë në një vendari normale në kuvend, e kam pohuar përpara jush, që ne e mbështesim parimisht amnistin penale, me njëherë me rikthimin e normalitetit në veprimtarinë e kuvendit, grupi ka analizuar draftin e paraqitur nga qeveria dhe më pas i shqyrtuar vetëm nga mazhoranca në kuvend, dhe gjykon që ka nevojë për disa plotësime në draftin që është përcjell për votim në seancën plenare, dhe gjatë ditës sotme ka depozituar 4 amendamente për shqyrtim në seancë plenare dhe me miratimin apo aprovimin e të cilave sigurisht do të votoj pro amnistis penale për të burgosurit apo personat që ndodhen në paraburgim. Konkretisht, amendamentet tona kanë bëjnë me këto çështje. Spari kemi vendosur të propozojmë zjatjen e afatit, pra afati ekzistues i propozuar ka qenë 31 janar 2024, kemi kërkuar të jetë 31 mars 2024. Së dyti kemi kërkuar që të përfitojnë nga amnistia, qoftë nga vuajtja e dënimit, por qoftë edhe nga procedimi apo ndjekja penale, të gjithë protestuesit, qofshin këta protestues të thirrur nga protesta të opozitës, apo qoft protestues në protesta të organizuara nga shoqëria civile, për të gjitha dispozitat që trajtojnë këtë fenomen, pra protestën, pengimin e rrugëve apo çdo çështje që lidhet dhe për cilën ka procedime ndaj formave ndryshme të protestës të aplikuara gjatë gjithë kësaj periudhe, dhe për të gjitha protestat deri në datën 31 mars 2024. Gjithashtu, një tjetër pikë që ka qenë edhe pjesë e diskutimit publik lidhej me personat e dënuar apo të akuzuar nga gjukata kundër korupcionit, apo ajo që njëhet si kategoria e personave apo funksionarve publik, ne kemi kërkuar që asnjë funksionar publik, pra asnjë subjekt që deklaron pasurin, apo që është subjekt i posaçëm, si që janë deputetët, kryetarët e bashkive dhe zyrtar të tjerë të kësaj kategorie, të mos përfitojnë nga amnistia. Ju e mbani mend që disa kohë më parë edhe kolegu Saljani ka bërë një propozim apo një amendament që deputetët apo ish deputetët të mos përfitojnë nga amnistia, dhe ky amendament është përfshirë në draftin që ne kemi depozituar gjatë ditës sotme në Kuvendin e Shqipërisë. Pra asnjë subjekt që deklaron pasurin apo që është zyrtar publik, subjekt i posaçëm dhe që gjykohet nga gjykata kundër korrupsionit, nuk do mund të përfitoj as nga ulja e dënimit, as nga, po themi, mundësia për të ndjekur penalisht. Me aprovimin apo miratimin e këtyre amendamenteve nga mazhoranca, e përsëris gatishmërinë dhe votën pro të grupit parlamentar të Partisë Demokratike sa i takon amnistis. Unë kisha vetëm këto çështje, jam i hapur për çdo pyetje. Bekim Bici, Top News. Ditë në sotme, Komisioni Hetimor për koncensionet në shëndetësi duket se ka dështuar që të mblidhe dhe duket që mazhoranca po vion bojkotin pa nisur ende mirë këto komisione.
A ka Partia Demokratike apo grupi parlamentar i Partisë Demokratike një plan B për sa i përket të tilla problematikave, pasi nëse do të dështonin këto komisione pa nisur ende, pasi plotësimi kuorumit duhet domosdo pranin e majorancës, rezulton në një farë forme edhe një dështim i marrëveshjes apo dialogut, konsensusit të arritur midis jush dhe majorancës socialiste për kthimin në normalitet. A keni një plan B dhe nëse këto dështojnë që panisur, a do të rikthehet anormaliteti në kuvend? Shiko, kur ne flasim për kryeministrin që shkel kushtetutën duke mos ardhur në interpelancën e thirrur si pas kushtetutës dhe rregullore së kuvendit, mos prisni që varësit e Ramës kenë një sjellje në respekt të kushtetutës. Kjo është një majorancë që kushtetutën sa herë i intereson e trajton si statut të Partisë Socialiste. Ku në fakt kushtetuta është i vetmi dokument që siguron bashkëjetesën mes çdo shqiptari në Republikën e Shqipërisë. Sigurisht që un kam qenë në mbledhje grupi dhe nuk e kam të verifikuar arsyen pse ka dështuar mbledhja e sotme e komisionit hetimor për kontratat koncesionare në shëndetësi. Është e papranueshme që deputetët e majorancës të bllokojnë apo të bojkotojnë veprimtarinë e komisionit hetimor. Sikundër, ju siguroj në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike që ne nuk do të tolerojmë asnjë bllokim, asnjë bojkotim të punës së këtyre komisioneve. Sikundër, nuk jemi të gatshëm, prandaj kemi bërë një betejë 5 mujore, nuk jemi të gatshëm të heqim dorë nga asnjë drejt që na një kushtetuta. Pavarësisht se majoranca është e vendosur çdo ditë të shkelin kushtetutën, të shkelin ligjin, pra e kanë model qeverisës, shkelin e ligjit dhe kushtetutës, e kanë rregull të përgjithshëm, pra përjashtimin kanë zbatim kushtetute dhe ligj, ndërkohë që do të ishte e kundërta. Rregulli i përgjithshëm do duhet të jetë që qeverisja, qeveria, majoranca respekton kushtetutën dhe ligjin. Dhe rastet sporadike do duhet të jenë ata ku shkelet ligji dhe sigurisht shkelësit e ligjit do duhet mbajnë përgjegjësi. Këta e kanë përmbysur këtë. Këta standard të përgjithshëm të sjelljes tyre, qoftë në qeverisën e vendit, qoftë në kuvend, kanë shkeljen e kushtetutës dhe shkeljen e ligjit. Do të bardhi, dhe një pyetje tjetër. A keni një përgjigje për ata zëra që sot në media të ndryshme dhe jo vetëm akuzojnë grupin parlamentar të Partisë Demokratike se ka falur dy koncesione të paktën ai të laboratorëve apo të hemodializës dhe pas kësaj fshihen le të themi interesa ndoshta korruptive dhe ndryshe nga ajo çfarë ju keni thonë që është thjesht për shkak të kohës? Sparu nuk kam thënë është thjesht për shkak kohës, kam dhënë përgjigjet shteruse në raport me këtë çështje. Ka qenë një kërkesë e majorancës që një komision hetimor do duhet ngrihet vetëm për një çështje dhe kërkesa e tyre ka qenë që një komision hetimor do duhet ketë një kontrat koncesionare. Është rënë dakord, pra ka patur një tërheqje për tyre që një komision të ketë dy kontrata koncesionare dhe në këtë moment për shkak të nevojës që komisionet hetimore të nisnin punë pas një vones, grupi jonë parlamentar ka propozuar shkurtimin e afatit të veprimtarisë dhe në 4 muajt e parë do të hetohen dy kontratat koncesionare për cilat ka finisur puna, pra kontrata e check-upit dhe kontrata e sterilizimit dhe me njëherë me përfundimin e punës të këti komisioni, do të kërkohet ngritja një tjetër komisioni hetimor për trajtuar në 4 muaj të tjerë kontratën e laboratorëve dhe të dializës. Nuk ka asnjë tërheqje nga kërkesa fillestare e grupit ton parlamentar. Në 6 muaj do të hetoheshin të 4 kontratat, kemi zgjedhur edhe për plotësuar një tek të majorancës që të kishte një çështje të veçantë, që të shkurtojmë afatin, pra ta bëjmë 4 muaj dhe t'i ndajmë dy kontrata në komisionin që ka nisur veprimtarinë dhe me njerë më pas dy kontratat e tjera. Pra nuk ka asnjë tërheqje në raport me atë çështje. Zoti Bardhi, kam dy pyetje. Pyetja e parë lidhet me denoncimin që ju keni bërë javën e shkuar për vllajën e zotit Rama, Olsi Rama.
dhe që keni vijuar gjatë kësa jave. Kur ju ngrini pyetjen të cilën e ngritit edhe sot që i drejtoni Zotit Rama dhe thoni që në qofë sa i ka apo jo informacion nga shërbimet jashtë apo brenda vendit, keni ju informacion që Zotit Rama është informuar nga shërbimet e huaja apo vendase dhe në qofë se po keni dokument që ta vërtetoni këtë gjë? Unë nuk kam dërmën të bëj interpelancën me kryeministrin në konferencën e sotme për shtyp. Ajo që unë kam bërë në denoncimin tim është ka marë dokumentat e dosjes penale për personat që janë dënuar, kam krahasuar me të dhëna zyrtare të sistemeve shtetërore të të dhënave personale, si që janë të dhënat e timsit, dhe kam ngritur ato fakte si pas dosjes penale që krijojnë dyshimin e arsyshëm që vllai i kryeministrit Olsi Rama ka qenë i përfshirë në këtë veprimtari. Me njerës apo kam përfunduar konferencën me ju, siç edhe kisha premtuar publikisht, të njëjtin informacion e kam dërguar zyrtarisht pranë prokurisë së posaçme dhe pres nga prokuria e posaçme të hetoj në mënyrë të plot të gjithë anshme këtë çështje dhe të fshi pluhurin që ka zënë dosjen 335 fraksion 1 të vitit 2016. Kjo sa i takon Olsi Ramës dhe prokurisë, por kjo nuk përjashton nga përgjegjësia kryeministrën e Republikës së Shqipërisë, i cili do duhet t'i përgjigjet atyre pyetjeve që ju that. A ka patur apo jo informacion? Nëse ka patur, çfarë masash ka marr? Duke qenë se kjo është një temë diskutimi publik prej disa vitesh, a ka kërkuar ai vetë verifikime, pra a ka shqetësuar kjo situatë? Sepse ku vendi do duhet konkludoj? Nëse dekonspirimi i aksionit nga policia e shtetit, hetimet e mangëta, fakti që një pjesë e bashkëpunëtorëve të pa identifikuar vazhdojnë sot e kësaj dite të mbeten pa identifikuar, vin apo jo për shkak të ndërhyrjes politike. Dhe nëse ndërhyjet politikisht për t'i dhënë imunitet politik një familjari apo një zyrtari, tu pasaj nuk flasim më për drejtësi, tu flasim për parti. Dhe shkelja e ligjit në këtë rast do të kalonte për te atyre emrave që unë kam përmendur. Do të shkonte deri tek përgjegjësia e kryeministrit. Po për këtë do duhet fillimisht kryeministri të na informojë. Tjetër sot në mbledhjen që keni patur në kuvent është diskutuar dhe ka kaluar çështja e ngritjes komisionit të posaçëm për dezinformimin. Në këtë mbledhje që keni patur me kolegët tuaj, keni një qendrim përfundimtar dhe ju jeni informuar nga partneret sa i takon këtij komisionit posaçëm? Qëndrimi përfundimtar apo qëndrimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është qëndrimi që ka shprehur kryetari i grupit në konferencën e kryetarëve. Qëndrimi jon ka qenë që kjo çështje është një çështje serioze që do duhet marr kohën e mjaftueshme për ta trajtuar, pra nuk do duhet të nxitohemi në iniciativat apo hapat që do duhet të hedhim, do duhet kemi më shumë informacion sepse është i nevojshëm ngritja një strukture të posaçme parlamentare për të trajtuar këtë temë, do duhet dim më shumë të dhëna sepse trajtimi i kësaj teme nuk mund bëhet nga komisionet e përhershme parlamentare, pra komisioni i sigurisë dhe komisioni i medias, do duhet kemi trueza konsultative me shoqatat e medjave apo me shoqatat që mbulojnë çështjet e sigurisë për të parë se kush është zgjidhja më e mirë që do duhet ndërmarr kuvendi, prandaj kemi kërkuar që kjo çështje të shtyhet në kohë. E kam përmendur edhe në konferencën e kryetarëve, këto nuk mund të jenë çështje që nxirren për konsum dite. Pra sa herë ka një hallë Edi Rama, nxirr për konsum dite një çështje. Në 2019 kam bërë eksaktësisht të njëjtën gjë. Në një moment vështirë për majorancën, nxorrën të njëjtën temë për konsum dite dhe kanë miratuar një rezolutë
që unë e paraqita sot edhe në konferencën e kryetarëve, të datës 5/12/2019, për ndërhyrjet e huaja në proceset zgjedhore dhe dezinformimin në proceset demokratike kombëtare. Dhe kanë lënë detyra në këtë rezolut për institucionet shtetërore. E dini çfarë ka ndodhur? Sa po e miratuan, të nesërmen e kanë harruar që e kanë miratuar këtë rezolut. Edhe pse këtu është 10 institucione që do duhet paraqisnin një raport mbi sfidat dhe kërcënimet e evidentuara objekti kësaj rezolute, pra për çështjen e dezinformimit në proceset demokratike kombëtare, në proceset zgjedhore e me radhë, asnjë institucion nuk ka sjell asnjë raport, sepse e kishin këtë çështje për konsum dite. Edhe tani po e trajtojnë si një çështje për konsum dite, sepse kjo nuk mund të jetë një çështje vetëm e një partie apo e vetëm majorancës. Duhet të jetë, është çështje kombëtare dhe duhet të jetë një çështje dhe një shqetësim i përbashkët, i majorancës dhe i opozitës. Por që të jetë shqetësimi i përbashkët, do duhet marrim kohën e nevojshme për ta trajtuar. Përmendet tu për shembull një marrëveshje në shkruar mes qeverisë shqiptare dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që kuvendi s'ka asnjë dieni për këtë marrëveshje, edhe pse sipas kushtetutës, marrëveshje që nuk ratifikohen me ligj, pra që nënshkruhen nga qeveria, do duhet t'i dorëzgohen për informim kuvendit. Edi Rama nuk e bën këtë. Pra e ka detyrim kushtetues të na informoj për marrëveshje që nënshkruan qeveria apo ai si kryeministër, dhe kuvendi nuk informohet dhe ne kemi kërkuar një kopje të kësaj marrëveshje. Pra ka detyrime në raport me këtë çështje në këtë marrëveshje. Nxitimi tregon këtë që po them unë, që duan ta trajtojnë këtë si çështje të konsumit publik ditor, bëjnë se ku po bëjnë diçka, ku në fakt s'duan të bëjnë asgjë. Do të bardhë përshëndetje, sa më zgjuar nga Ora News. Ju sot paraqitet 4 amendamente për sa i përket ligjit të amnistisë. Këto amendamente janë të dakordsuara me palën tjetër, pra pritet surpriza ditën e nesërme, apo amnistia është mbyllur, nëse mund ta quajmë kështu, dhe do të votohet ditën e nesërme? Unë shpreh qëndrimin në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Për qëndrimin e majorancës, do duhet pyesni majorancën. Pa diskutim që ka patur diskutime mes dy grupeve parlamentare, unë uroj shumë që ata të qëndrojnë edhe zotimeve publike që kam bërë në raport me këtë çështje. Amendamentet tona janë tërsisht të arsyshme, pra të kërkosh që të përjashtohen nga përfitimi i amnistisë deputetët, kryetarët e bashkive apo zyrtarët publik. Kjo besoj unë është një kërkesë legjitime, sepse nuk mund bëjmë amnisti që të përfitojmë vetë ne deputetët. Amnistinë bëjmë si një akt humanizmi ndaj qytetarëve të zakonshëm të këtij vendi. Njerëzve që për një arsye apo për një tjetër mund të kenë bërë një gabim dhe janë duke vuajtur pasojat e gabimit, dhe kuvendi me një akt humanizmi po themi i amniston ato nga vijimi i vuajtjes dënimit apo i ndjekjes penale. Unë nuk pres të ketë surpriza, megjithatë, për qëndrimin e tyre mbi amendamentet tona do duhet merrni konfirmim nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Kam pyetje që nuk ka lidhje me temën e ditës lajlash për fund ndoshta. Në prokuroritë e politikës është duke u folur për zgjedhjet të parakoshme parlamentare ose për një qeveri teknike. Zoti Bardhi, a jeni ju pro kësaj ideje dhe a do të bëni, nëse mund ta quajmë opozita, pjesë një skenari për një mocion mosbesimi ndaj qeverisë Rama muajt në vazhdim? Faleminderit. E para, unë nuk merrem me thashë theme. Për opozitën, Edi Rama do duhet kishte ikur prej vitesh nga qeverisja e vendit, jo si një kërkesë e Partisë Demokratike, po realisht si një nevojë e qytetarëve shqiptar për të pasur një qeveri që punon në interes tyre dhe jo një qeveri që punon për 5 apo 6 individ. E sigurt është që në çdo moment që zgjedhjet të mbahen, Partia Demokratike do të marrë pjesë
në zgjedhje, është në detyrimin e qeverisë që së pari të shtypë përpara reformën zgjedhore, të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe sigurisht dhe opozitës që të taket krye agent. Shqipëria, kur do t'i mbaj zgjedhjet, dhe për ne do t'ishte shumë mirë t'ishim bërë dje, do duhet të siguroj zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nëse garantohen zgjedhje të lira dhe të ndershme, absolutisht sot t'jen zgjedhjet, Partia Demokratike hyjë në zgjedhje dhe i fiton zgjedhjet. Zoti Bardi Osman Stafa, News 24. Në fakt, për të vazhduar pak pyetjen e kolegut Myzyraj, nuk janë vetëm thashe themit korridoreve të politikës, po janë edhe deklaratat kryetarit Partisë Demokratike të rithemelimit, Zotit Berisha, cili jo më larkë se në 2 prill, teksa kisha një fjalë të ti për aktivitetin që ju kishit në Shkodër, deklaroi se janë për zgjedhje të lira me qeveri teknike. Pra, vetë kryetari i Partisë Demokratike të rithemelimit e ka artikuluar diçka të tillë. Pra nuk janë vetëm në kuadrin e thashe themeve të korridoreve të politikës. A ndani ju të njëjtin mendime, zotin Berisha? Spari, zoti Berisha, me sa kuptova nga citimi juaj, ka thënë eksaktësisht të që unë thash tani, që do duhet të ketë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra nuk ka folur as për zgjedhje të parakoshme, as për zgjedhje të koshme. Ka thënë atë që unë po përsëris, që ne, sako në Shqipëri, kryeministër është Edi Rama, zgjedhjet janë të rrezikuara. Eksperienca e të gjitha zgjedhjeve të organizuar nga viti 2013 dhe këtej, ka treguar që Edi Rama është armiku më i egër i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pas një diskutim, sako ne kemi patronazhist, pjesë të administratës shtetërore, kemi përdorim të administratës shtetërore në fushatë dhe në zgjedhje, kemi përdorim të burimeve shtetërore në zgjedhje, kemi keq përdorim të policisë së shtetit në zgjedhje. Një gjë e harruar prej vitesh në zgjedhjet në Shqipëri që është rikthyer duke nisur nga viti 2021 dhe që është thelluar në vitin 2023. Dhe me Edi Ramën kryeministër, pritshmëritë janë që në 2025 të jetë edhe më e thellë keq përdorimi si një strukturë partiake e policisë shtetit në zgjedhje. Të gjitha këto janë tregues të një faktit vetëm. Me Edi Ramën kryeministër, Shqipëria rrezikon të mos ketë zgjedhje demokratike, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Faleminderit.